Vetëm pak javë pasi u konfirmua ndarja mes Selvije Jahos dhe këngëtarit të njohur Shpat Kasapi, Selvija ka folur për herë të parë në rrjetet sociale për bashkëprindërimin me Shpatin për djalin e tyre, Roelin. Në një sesion pyetje-përgjigje me ndjekësit në Instagram, një ndjekës e pyeti se si është të jesh vetë nënë dhe baba për një fëmijë, duke e komplimentuar për përkushtimin e saj si nënë. Selvija u përgjigj me shumë ndjeshmëri dhe qartësi. Faleminderit. Roeli është primare tek unë dhe mundohem të bëj më të mirën për të, shkruan ajo duke lënë të kuptohet për përkushtimin e saj të përditshëm si nënë. Por ndryshe nga pritshmëritë, Selvija nuk e la pa përmendur rolin e rëndësishëm që Shpat Kasapi luan në jetën e djalit të tyre. Ajo shprehu respekt dhe mirënjohje për partnerin e saj të dikurshëm duke thënë. Roeli ka babain më të mirë në botë që punon shumë dhe suporton rritjen e Roelit në mënyrën më të mirë të mundshme. Nuk është se kontribuoj vetëm unë tek rritja e tij. Kjo deklaratë ka tërhequr vëmendjen e ndjekësve, sidomos në një kohë kur shumë ndarje publike shoqërohen me akuza dhe tensione. Selvija dhe Shpati duket se kanë zgjedhur rrugën e pjekurisë dhe bashkëpunimit për të mirën e fëmijës së tyre.